Në fakt, me thënë të drejtën, e keqja nuk vjen as nga batanijet, as nga tapetat, e keqja vjen nga mungesa e fonde nga qeveria, por që po të bini re, programi që është bërë për 4 vitet e ardhshme, i cili ka ardhë si rezultat i dëgjesave publike dhe si rezultat i buxhetit që ka vetë bashkia për 3 vitet e ardhshme, është një program me të gjitha projektet të cilat i kanë financimet, kështu që unë e them me bindje që e keqja Shkodrës nuk i ka ardhë nga ato që u sipërcituan, por i ka ardhë nga qeveria e cila ka pas një dashakeqësi me Shkodranët për arsyet e veta. Po pushteti lokal si ka qeverisur? Pushteti lokal me mundësitë që ka pas dhe me buxhetin e vet e ka qeverisur në mënyrën më të mirë, sepse ekipi dhe administrata e bashkisë Shkodër është një administrat profesioniste në ndryshim nga administratat e institucioneve në qeverinë e Edi Ramës, të cilat janë të mbushura me militantë. Kështu që administrata, unë e them me bindje, e thonë të gjithë qytetarët e Shkodër që administrata ka profesionist shumë të mirë, të cilët kanë bërë që programet ndër vite jenë shumë të mira dhe të realizushme. Pra po më thoni që e keqja, nëse mund të cilësoj me keqja, apo problematika që ka Shkodra sot vinë nga pushteti qëndror? Pa diskutim. Po ta krahasojmë bashkitë që drejtohen nga kryebashkia këtë maj, kanë problematika te për të mëdha, si për shembull Tirana që është betonizu, që nuk gjejmë 1 metër katror të gjelbruar, pa mbarësisht se merren fonde për të bëhen tendera për mbjellje pemësh apo ku diun se ç'a, kemi bashkinë e Durrësit, kemi bashkinë e Elbasanit, ku flasin për inceneratore për vjedhje fondesh me shifra të tej, nuk nuk merren me mend ato shifra, kështu që unë e tham me bindje. Sikur bashkia Shkodër të kishte çaluar në një dikon, në një nga zyrat apo në një nga drejtorit që ka në varsi, absolutisht që përfaqësues të Partisë Socialiste do të ishin ato që do të kishin ngrit zonin. Atë shmatej për në 4 vitet e fundit ku këshilli bashkiak ka qenë plotësisht i majtë.